Lobimi 500.000 dolarëve me fonde ruse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitin 2017 për llogaritë ish-kryetarit të selisë Blue Lulzim Basha është bërë objekt debatesh edhe në seancën plenare të kësaj tenteje. I pari që i solli në vëmendje akuzat e konfirmuara nga Departamenti i Shtetit ishte deputeti socialist Pandeli Majko, i cili i kërkoi që deputetët e Partisë Demokratike të japin sqarime. Mirë do të ishte që kur të flasim për fondet europiane, kur flasim për fondet europiane, të flasim dhe për fondet anti-europiane. Ne po flasim për fondet IPA, për para se ti kërkoni një llogari beqeson, kërkoni një llogari beqes suaj. Është një akuzë e cila dje është emetuar nga zëri i Amerikës dhe i konfirmuar nga administrata amerikane. Dilni këtu dhe jepni llogari. Dhe ky është vetëm fillimi. Ish-ministri socialist u kundërpërgjigj deputetit Enkeled Alibeaj, i cili me bindje deklaroi se këto akuza do të përgjigjeshtrohen për pak orë. Po si i vjetër që ke qenë, jen politik, e kryeministër, së paku, pritet ca orë, se do përgjigjeshtrohesh. Është mirë që mbas pas ca orësh që të përgjigjeshtrohesh, përsëri të shkosh te dentisti. Për këtë çështje foli edhe kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla. Kur nuk ju pëlqente dhe kur ishit me Lulin bashk, thoni nuk është e vërtet. Tani që jeni prishur me Lulin, tani thoni është e vërtet, se nuk ka qenë kurse si dhe asnjëherë rastësore që gjatë vitit 2018 apo vitit 2019 protestat e opozitës të bashkëdrejtuar nga Lulzim Basha dhe Sali Berisha jepeshin live në televizionin rus dhe Sputnik. Ndërsa deputeti demokrat Edmond Spau e kujtoi Tauland Ballës se kjo çështje është mbyllur me ndërhyrjen e qeverisë. Është e prori yt, sikurse flasin gjyqtarët nëpër Tiranë, që dërgoi sekretarin e përgjithshëm Këshillit të Ministrave për ta mbyllur këtë çështje. Kështu që para se të akuzosh, një edhe ca fakte tjera, cilat ti i di në të vërtet, por të pëlqen që ta interpretosh në këtë formë. Madje po të them, edhe sot keni bërë tentativa prapë për ta justifikuar dhe ta mbyllur. Deputeti Agron Gjekmarkaj tha se nëse akuzat faktohen, Basha duhet të mbajë përgjegjësi. Por nëse ka një të vërtetë, unë mendoj që çdo kush duhet mbajë përgjegjësi ligjore, historike ndaj Shqipërisë dhe etike ndaj demokratëve nëse ka përfshirje, por uroj mos jetë e vërtetë. Një sjarim për këtë çështje e ka dhënë edhe nënkryetari i Partisë Demokratike, Luciano Bocci. Nëse ato para janë marrë, nuk janë përdorur asnjëherë në të mirë të fushatës elektorale të Partisë Demokratike. Kjo është e vërtetë absolute, e nivelit absolut.